Gazi po shtrenjtohet çdo ditë, së fundmi ka shkuar mesatarisht në 88 lekë për litër, pasi ka pika që e shesin edhe me 94 lekë litri. Kjo rritje e çmimit është e papërballueshme për qytetarët, të cilët e përdorin atë për gatim apo ngrohje. Gazi është ngritur, nafta është ngritur, po çfarë bën ne ashtu është detyrë e shtetit do. Ai do tani më popullin, jo neve. Sosh mi që ngrihen, po neve detyrojmë. Por ashtu si gazi, rritje ka pësuar edhe nafta, duke sjellë përpasoj dyfishim të shpenzimeve për qytetarët. Shpenzojmë më shumë nga çka ishte më parë. Ka vajtur gazi me gati 900 lekë. Pse kështu? Po duhet të ikun na ky vend. Po me rrogat që janë këtu nuk jetohet. Edhe trafiku, edhe zmoku që është këtu nuk jetohet. Nuk ka fare rregull. Nafta mos pyet. Gazi më kesh. E kam blet makinën për me kur sy naftën, e më ka shku më shtrejt se me e pas jë benzin, po nuk e di sa ta. Sa shpenzë, sa du shpenzë? Puna ka bje, nafta hype gjitha. Thirrja shkon për vëmendje, pasi me shtrenjtimin e karburantit dhe të produkteve bazë të ushqimeve, jetesa është vështërsuar. Qeveria thotë ta vjen dorën kokë pak, ta shofe, ku është populli. Qeveria i them te që mas një ngjesh pyet më, ta majë normale sikur duhet si kanë gjithë bota. Ma Kosova më lirë këtu më shtrenjt. Dash nafta, dash karburanti, dash gjithë ato. Çmimi i karburanteve ka ndryshuar në të gjitha pikat e shitjes, ndërsa jashtë kamerave tregtarët thonë se kjo ka ardhur si pasojë e rritjes së taksave.